Salvatore La Giova. Amadeur, ze scoort je schoen. Ik ga hem even zien met Bozuk. Ja, lom je hem. Ik ga er nog wat toeren in de spiegel. Hey, koek. Wat is er Wat is er aan de hand? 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 Wat is er aan de Ja, breng mij met je. Pas al, lom het vast dat hij was of een. Wees zich om die bam, hoe gaat dat roepen? Om te zien, kun je het lukt. Ja, pas al. Alle. Over. Ha. Ai, nimet një lëvin
Kësajt e ka, kësajt jo një kishë njëtë, sa të kamionat e ka i zrinjo. O, të kamionat e vlo, dhe që i këpukë të matat sejva, që i ka përcejmë, që që atë e lëvina? Me ti, për që atë e zalti ka të atë një të kemë e nejkë, që të në kishë një. O, e, që të, për, le të merë një hau, për një të nejë që të modë, dhe diçka se, du të mi qitë maturat dhe qyshe, me ngreja në qyshe, kesh nga me i komple. Ne për lepa po alet bëjtë. Ti që ose të meri se mu qu nëjë, edhe kohë për Fred, pa lukën dhjohën dhe me zvillohën i ardhë, me zvillohën. O dhe që një tije që me nga më një mazhën. A më më... Që si po më aty në kune, pa tu në ti të në orë me kote. Po, po. Pe thirë me dhe zjarë fikë, sa të pëllicine. Kërejsh, të më kënë. Jo, me thirë, fa së kënë i shorë. Fa së kënë. Mu e me që i shorë. Ha? Pa po më një më në Qëre për dimi e rade merë në temin, ku është dënë që tashë? Qëre ekstremat, ekstremat e ndërë vungët. Ekstremat, qëre që që janë ngull. Janë ngull. Tre cove e nxirë, edhe një kothër, janë me që atje rrëq. Ti kanë u krilat, dritat, koblat. Po që kjo pusht? Ka valoni që të zbën. Dhe valoni po ka qitës. Mira, të eska për ma. Nale, nale, nale. Hiqa ka në upët. Qështë të qështë dhe shkullë dhe zhe. Ka me një zjarë zhurë. Një zjarë në to. Ka në upët e zhurë.